Ekzekutohet në mes të vlorës biznesmeni njohur pronari një lokali në Lungomare zbulohen lëvizjet që bën autorët në momentin e atentatit. Burimet policore bëjnë me dije se një person është qelluar me armëzjarri teksa ishte në drejtimin e një automjeti tip BMW X5. Viktima është Bledar Birçaj, pronari një lokali në Lungomarën e Vlorës. Dyshimet e para të grupit hetimor janë se kemi të bëjmë me një atentat të mirë menduar. Dyshohet se viktimës i kanë prerë rrugën dhe më pas drejt makinës me të cilën lëvizte është qelluar me armëzjarri. Në makinë ka qenë edhe një person tjetër që sipas raportimeve nuk ka marrë lëndime.